Of course, it's our objective every time to have the maximum best result. Sigurisht që synimi janë në çdo ndeshje që të marrim rezultate më të mirë të mundshëm, dhe për këtë duhet të jesh mjaft i përqendruar. Ne marrim çdo kundërshtar shumë seriozisht, por duhet të përballemi me Ignatin nesër dhe do të jetë për ne një sfidë mjaft e mirë. Dhe sigurisht do të shkojmë sipër limiteve tona dhe çdo kush do ta dijë që nesër është një ndeshje e rëndësishme. Mendoj se doktorët këtë javë bën një punë të mirë, përveç Farudin Xhurxhevit, i cili nuk do të jetë në ekip nesër. Çdo kush tjetër është i gatshëm për të luajtur. Tek Vllaznia asnjë nuk është i kënaqur me renditjen tonë në këtë moment që po flasim, dhe sigurisht e dim gjithashtu që duhet përmirësohemi. Fillim të ndeshje, baza duhet të jetë që edhe të luajnë në mënyrë stabile, në stimi stabil në mbrojtje, dhe duhet të luftojmë çdo duel. Sigurisht që është një ndeshje kyçe për të gjithë ne, dhe ne jemi profesionistë, mundohemi të vëjmë më të mirën tonë të mundshme, ta përgatisim ndeshjen në mënyrë më të mirë të mundshme gjatë të secila ndeshje. Sigurisht që ne jemi do të luajmë me Ignatin, e cila, siç e thatë dhe ju, ka pikë të barabarta me ne, por do mundohemi që të bëjmë diferencën edhe të dalim me 3 pikët nga sfida e nesërme. Ndeshja e fundit që fituam kupë do të na japë vetëbesim. Sigurisht që ne analizojmë të gjitha ndeshjet dhe dimë se ku duhet përmirësohemi. Dua që ekipi të më japë një sinjal që ne jemi mjaft të rritur për të fituar këtë ndeshje, dhe sigurisht që gjuha jonë e trupit të jetë sa më e mirë, të duket që jemi të motivuar për ta marrë këtë fitore. Tirana tani në këtë moment që po flasim është një skuadër me forcë veçantë në Super League. Ata kanë arritur disa rezultate pozitive rradhazi, po siç e patë edhe në ndeshjen e kupës, ata janë taft edhe për të humbur ndeshjen. Për mua është e rëndësishme që të ngushtojmë diferencën në renditje dhe ne të marrim pikë. Të gjitha ekipet kanë aftësitë e tyre të forta dhe secila do të mundohet të parandaloj kundërshtarin, por unë nuk e kam mendjen fare tek ajo, unë e kam tek këtë aleancë, unë e kam mendjen që të fitojmë nesër kundër Ignatias dhe jam shumë i përqendruar tek ndeshja aty. I don't know. Mendoj se kemi nisur mirë, por në dy ndeshjet e fundit në Super League kemi pasur disa probleme. Mendoj se jemi ekipi mirë që ka cilësi dhe mjaft personalitet. Tani ne po qëndrohemi tek ndeshja e radhës dhe shkojmë rrogozhin për të marrë 3 pikët. E di që kemi psuar shumë gola dhe kjo nuk është gjë e mirë, por kemi bërë analizat tona dhe tani mendoj se do të jemi më mirë se sa aq. Mendoj se duhet luajmë në mënyrë të zgjuar dhe inteligjente, të mbajmë topin në mënyrë më të mirë të mundshme, të japim topin në zonën e rrethësisë dhe pastaj të gjuajmë sa më shumë drejt kuadratit në mënyrë që edhe të shënojmë. Kemi më shumë mundësi për të shënuar. Mendoj se qëllimi ynë është që të mos psojmë asnjë gol, të marrim vetëbesim nga faza jonë mbrojtëse, më pas të arrim të shënojmë edhe të ja dalim të marrim rezultat të mirë.